Kryeministri Edi Rama është takuar ditën e djeshme me disa qytetarë në Devoll dhe teksa kërcente me këngën e fushatës. Një e moshuar i është afruar me lule në dorë për t'i dhuruar trëndafilat e kuq që kishte mbledhur për të. Siç duket edhe në video, Rama i do shumë qytetarët e tij, ajsa nuk i ka interesuar as pak që e moshuara u rrëzua. Rama teksa vjon i buzëqeshur duke kërcyer me këngën e fushatës, merr lulet nga dora e zonjës që në atë moment po rrëzoi dhe kthen shikimin në vend tjetër i pashqetësuar. Ndërkohë që truproja e tij shkoi që ta ndihmonte, kreu i qeverisë ktheu shpinën. A thua se nuk e pa këtë ngjarje. Për këtë ngjarje të turpshme ka reaguar edhe kryetari demokrat Sali Berisha. Qytetarës si bie të fikët para ti, ky vazhdon të alavan e hidhet e përdridhet, sikur nuk ndodhi asgjë, shkruan Berisha kras videos.